Myftiu i Shkodrës Imam Muhammed Sytari duke folur për para besimtarve në xhamin e Parucës, dha një mesazh për të gjithë që të jenë pranë atyre njerëzve të cilët në këto ditë të ftohta ndodhen në vështirësi dhe nuk kanë me çfarë të ngrohen apo të ushqehen. Unë ju ftoj që të mendoni për njerëz të cilët atje jashtë nuk kanë as shtëpi, apo shtëpitë të tyre pikojnë, apo nuk kanë zjarr, apo nuk kanë mundësi për të ngrohur në shtëpitë të tyre, edhe se nuk pikojnë. Për njerëz të cilët i kemi të afërm, i kemi bashkëqytetarë, me skenitetet që prodhojnë varfëria dhe njerimi, arrin dhe në atë gradë sa që para pak ditësh, edhe në shtëpinë time, kanë ardhë dhe kanë vjedhë këpuzë të fëmijëve të mi, po kanë vjedhë fëmijë të këpuzëve të kretë apartamentit. E kuptoni se kjo është një dhimje e madhe që ka pushtu vendin, dhe kjo është një skamje e madhe që ka pushtu vendin. Myftiu Sytari, përveç apelit për qytetarët, fase edhe drejtuesit e institucioneve duhet t'i vinë në ndihmë atyre që po kalojnë këto ditë të acarta mes vështirësive. Meseleja nuk është tek këpucët e fëmijëve të mi. Meseleja është tek përgjithësia që kanë disa njerëz për këtë vend dhe që nuk japin hakun e duhur përgjithësive që Zoti i ka vendosur mbi shpatullat e tyre. Për 7 palë qefe në zemër të këtij vendi sa i shoqënia dhe nuk e meriton pasha Allahun kjo shoqëni. Këtë realitet të zymt. Hapim zemrat për njerëzit në nevojë, për të eliminuar dhe për të larguar të keqen nga kjo shoqëni, për të mjellë shpresë dhe optimizëm në këtë shoqëni. Ne kemi shembujt tonë, duhet të prodhojmë shembujt tonë, e në ndihmën në njerëzve që kanë nevojë, e në lehtësimin e njerëzve që janë në vështirësi, njerëz që janë të mbytur në borxhe, njerëz që janë nëpër borxhe, njerëz që mungojnë nëpër spitale dhe nuk kanë ilaç, nuk kanë parë për ilaçet e tyre. Njerëz që kanë bukën e gojës, njerëz që shkojnë fëmijët e tyre si letë skaman në për shkolla se nuk kanë me qatë vishën. O vlezën, ne kemi mundësi për të bërë shumë për hirë të Allahut. Myftiu Sytari i bëri thirrje besimtarëve që jenë pranë njëri tjetrit dhe se nuk duhet të hezitojnë për asnjë çast për të ndihmuar ata të cilët janë në vështirësi nga i ftohti, si shkak i temperaturave të ulta, rreshjeve dhe borës, ngricave apo shiut.